încoajoară, Zicu. Cam sunt oameni. Un loc știe. Mamă, gai pe pun. Mușcai pe lei. Pak ditë më parë Star Plus publikoi rastin e invalidit Gjergj Çuni, të cilit Komisioni e Prorë për Punë në Tiranë i ka hequr kempin. Opinioni i gjerë publik është sensibilizuar me rastin në fjalë, një emigrant shqiptar me banim në Gjermani, pasi ka parë kronikën e transmetuar, ka reaguar më njëherë pranë redaksisë së Star Plus, duke mos dashur që të bëj publik identitetin. Ai ka lëruar për familjen Çuni një shumë prej 1500 eurosh për këtë familje dhe për vetë Gjergjin. Kjo është një ditë shprese. Jam drejtu Star Plusit për me më nimu se ma kanë hep kempin, pa dhejësisht, më kanë nimu persona prej Gjermaniet, më kanë përru 1500 euro nim. Tashti janë të më nimu gjithë njëzit zemërgjan, Star Plusi, gjithë populli zemërgjan, jo banë zoti marë ku do si tjenë, jo prej zoti rezikun. Gjergji i bën thirrje institucioneve përgjithëse që ta marrin në konsideratë rastin dhe të bëjnë rivlerësimin e gjendjes fizike në mënyrë që të mundësohet përfshirja në kempin e invaliditetit, i cili është hequr pa të drejtë. Do më hanë mund ka zjarë në drejtë, si më hanë, por unë kërkoj se të më lidhet kempi, se unë nuk mund e me i thanë ati tjetët të mje plek se kam thuj kamën. Kërkoj nimen e shtetit shqiptar, ju baj thirrje, ku do si t'jen drejtësia, dvehet drejtësi të unë, se jam veti katërti, jetëj me kempin e vajzë, jam bazët e marë, besajnë zotin si menimen tuj, Star Plusit, menimen e drejtësis, kam besim se do të regulohet invaliditeti jem, edhe gjenë ekonomike jem, jam bazët e marë, tonë të ty në si qam kanë një mu e qam një mojnë. Familia prej 4 antarësh jeton me kempin e vajzës së smur, ndërsa prej 3 muajsh, Komisioni e Prorë i caktimit për punë në Tiranë ka vendosur që të hedhë Gjergjit kempin, duke e vlerësuar si të aftë për punë. Gjergji, përveç vështirësisë ekonomike dhe pamundësisë shëndetësore për të punuar, detyrohet të paguaj deri në qindarkën e fundit çdo mjekim.